Cilat janë përfitimet shëndetësore të spinaqit? Ne do t'ju tregojmë për 5 dobitë e spinaqit, por ky është vetëm fillimi. Nga të gjitha perimet me gjethe jeshile, spinaqi është një nga më të gjithanshëmit, nga që ka disa përfitime shëndetësore duke nisur nga ajo se përmban vitamina dhe antioksidantë që mbrojnë nga sëmundjet kronike dhe promovojnë shëndetin e trurit, kardiovaskular dhe sidomos syve. Një ndihmon në menaxhimin e presionit të gjakut. Spinaqi është gjithashtu një burim i nitrateve, të cilat janë kimikate natyrale që hapin ose zgjerojnë enët e gjakut. Kjo përmirëson qarkullimin e gjakut dhe lehtëson stresin në zemër. Në një studim të publikuar në vitin 2016, një grup prej 7 femrash dhe 11 meshkujsh konsumuan 4 pije të pasura me nitrate, duke përfshirë një pije spinaq. Studiuesit zbuluan se nivelet e nitratit në gjak të pjesëmarrësve u rritën pas konsumimit të pijeve dhe pija e spinaqit, si dhe lëngu i panxharit, ulën gjithashtu presionin e gjakut. Presioni diastolik i gjakut, numri i fundit në një lexim të presionit të gjakut, që tregon sasinë e presionit në arteriet tuaja midis rrahjeve të zemrës, mbeti i ulët për 5 orë pas konsumimit të pijeve me spinaq. Sipas departamentit të bujqësisë, 3 gota spinaq të papërpunuar ofrojnë afërsisht 20 kalori, që është më pak se 1 gram yndyrë, 2 gram proteina, 3 gram karbohidrate dhe 2 gram fibra. Megjithse ka pak kalori, spinaqi është plot me lëndë ushqyese dhe një porcion me 3 filxhan siguron mbi 300 të vlerës mesatare ditore të vitaminës K. 2 mund të ndihmojë shëndetin e syve. Një nga antioksidantët në spinaq, luteina, mund të zvogëlojë rrezikun e degenerimit makular, AMD, të lidhur me moshën. Sipas Institutit Kombëtar të Syve, AMD është një sëmundje e syve që mund të turbullojë shikimin e mbretët dhe qendror, thelbësor për lexim dhe ngarje. Ky është shkaku kryesor i humbjes së shikimit për njerëzit mbi 55 vjeç. Parandalimi është thelbësor sepse nuk ka kur për AMD. Në një studim të botuar nga revista e shoqatës okulistike japoneze, studiuesit ekzaminuan sytë e 11 pjesëmarrësve që konsumuan 75 gram spinaq të ngrirë çdo ditë për 2 muaj dhe vunë re se ajo rriti nivelet e luteinës në gjak të pjesëmarrësve dhe rriti matjet e densitetit optik të pigmentit makular MPOD, që vepron si syze dielli të brendshme për të mbrojtur. Perimet me gjethe jeshile gjithashtu ofrojnë mbi 160 dhe 40 të vlerave mesatare ditore për vitaminat A dhe S. Sipas Bibliotekës Kombëtare të Mjekësisë, vitaminat K dhe A mbështesin kockat e forta, dhe vitamina S ndihmon në shërimin e plagëve. 3 ndihmon në mbrojtjen nga sëmundjet në vijim. Në një studim tjetër të publikuar në vitin 2016, studiuesit përmbledhen efektet mbrojtëse të spinaqit. Ata thanë se përbërësit e gjetur në spinaq mund të reduktojnë stresin oksidativ. Përveç kësaj, këto komponime nxisin lirimin e hormoneve të ngopjes që ju bëjnë të ndiheni të ngopur dhe të kënaqur pasi keni ngrënë spinaq. Për këto arsye, studiuesit arritën në përfundimin se ngrënia e më shumë spinaqit mund të ndihmojë në frenimin e sëmundjeve kronike, duke përfshirë sëmundjet e zemrës, kancerin, diabetin e tipit 2 dhe obezitetin. 4. Lëkurë të shkëlqyeshme. Lëkura juaj është pjesa më e madhe dhe më e ndjeshme e trupit tuaj dhe nëse jeni duke kërkuar për një lëkurë që shkëlqen, atëherë duhet të provoni të konsumoni më shumë spinaq. Megjithatë, lëkura jon kërkon lëndë ushqyese dhe minerale thelbësore që duhet ta mbajnë atë të shëndetshme dhe si rezultat, kjo perime me gjethe jeshile është doza e duhur që mund t'i bëjë mirë lëkurës tuaj. Disa nga lëndët ushqyese jetike që përmban spinaqi janë vitamina A, vitamina S, vitamina E duke përfshirë vitaminën K, e cila luan një rol të rëndësishëm në lëkurë të shëndetshme. 5 vetitë natyrore kundër plakjes. Plakja e parakohshme është një nga problemet më të zakonshme me të cilën po përballen shumica e të rinjve sot. Megjithatë, spinaqi vjen i ngarkuar me antioksidantë që kanë tendencë të shkatërrojnë dhe parandalojnë radikalet e lira që shkaktojnë plakjen e parakohshme. Konsumimi i rregullt i spinaqit do t'i sjellë dobi lëkurës tuaj dhe do t'i jap asaj një strukturë me shkëlqim. Në vend të kësaj, ajo do të rinovojë lëkurën tuaj dhe do t'ju bëjë të dukeni më të rinj dhe të shëndetshëm. Ndihmoni që të rritim kanalin ton dhe mos harroni të bëni subscribe dhe like. Faleminderit që na ndoqët dhe mos harroni të ktheheni